Galeria e Arteve në Sarand po shënon këtë sezon një rritje të dukshme të numrit të vizitorëve, duke u kthyer në një nga pikat kulturore më të frekuentuara në qytet. Interesi në rritje vjen si nga turistët vendas, ashtu edhe nga vizitorët e huaj që zgjedhin të njihen më nga afër me artin dhe kulturën lokale. Sipas drejtorit të Galerisë së Arteve Lefter Çako, një rol të rëndësishëm në këtë zhvillim po luan edhe bashkëpunimi vazhdueshëm me institucionet arsimore të qytetit. Shkollat organizojnë orë të veçanta edukative dhe vizita në galeri, ku nxënësit njihen me zhvillimin e artit, ekspozitat e ndryshme dhe vlerat kulturore që promovohen në të. Këto aktivitete synojnë të afrojnë brezin e ri me artin dhe të nxisin interesin për kulturën lokale. Tu neve kemi çdo ditë vizitor. Mund të jenë me familje, me grupe, edhe në dimër vinë këtu dhe para ca ditësh kishim nga Amerika familjar, me fëmijët e vegjël, turistë të veçantë, po njëkohësisht gërshetohet edhe me vizitueshmërinë e shkollave, që janë në programet e tyre që vinë orë të veçanta që informohen për zhvillimin e artit, se në përzgjedhjen e ekspozitave neve bëjmë kujdes që këtu të vinë artistë të stileve të ndryshme, do me thënë impresionist, postimpresionist, modern, me instalacion, dhe kjo e tregon dhe programi vjetor për ekspozitën tonë, që do na vinë artistë nga jashtë kufijtë të Shqipërisë, do me thënë vetjake dhe të kombinuara, pra do jetë një larmi, një mozaik vlerash që ato që kemi pasur kujdes dhe do ta kemi, pra janë veprimtari të bukura që sjellin, zbukurojnë gjithë jetën kulturore të qytetin tonë, pra turistit nuk i japim diellin, detin dhe ushqimin e mirë, po japim dhe ushqimin shpirtëror, i japim vlerat që krijohen nga artistët tanë dhe nga artistët që ne ftojmë nga jashtë. Përfaqësuesit e galerisë shprehen optimist se ky sezon turistik do të jetë më i suksesshëm se ai i vitit të kaluar, si në numrin e vizitorëve ashtu edhe në aktivitetet e organizuara. Neve jemi optimist. Kjo tregon dhe këto ditët që kanë filluar me diell, tregon që do kemi vizitor, as diskutohet, do më thënë do vazhdoj normalisht më mirë se vitin që shkoj, as diskutohet ajo gjë, të gjitha masat po miren që të jemi të gatshëm me veprimtarit tona për qytetin tonë. Kjo rritje e interesit tregon se Galeria e Arteve po forcon gjithnjë më shumë rolin e saj si një hapësirë e rëndësishme kulturore në Sarand. Me një sezon në rritje si në vizitor ashtu edhe në aktivitete, galeria pritet të ketë një rol më të dukshëm në jetën kulturore të qytetit.